Zoti Murrisi, a rrezikon që ky reagim nga halli deputetëve të Partisë Demokratike të përfundojë në një marrëveshje sikurse ndodhi edhe me komisionet hetimore? I pam skena të tilla, pak a shumë ndodhin dhe vjet gjatë kësaj periudhe, tetor kanë qenë. Nuk më vjen mirë. Nisi bojkoti, anormaliteti dhe përfundoi pastaj nga 8 komisione u katandis në 2. Nuk më vjen mirë. Pra, a ka rrezik të përfundojë diçka të tillë? Kam patur rezerva të theksuara dhe kam shprehur publikisht. Po. Për sidomos për pazarin e ndyrur për kodin zgjedhor. Kështu që, a mund të përfundoj në një pazar të ndyrë edhe kjo, gjithë kjo që po ndodh? Çdo lloj dyzimi në atë kaos që e ngren qiell, pasaq fryhet si tullamaçja, e dëmton dhe e kafshon opozitën, aq shumë sa nuk e kafshon dot pushteti. Pra, nëse ti dje karriket, përjashtohesh nga kuvendi, përplasesh me pushtetin e Ramës, Rama i ka prota, atje, dhe ulesh tavolinë me Ramën, ky është tur për ty dhe të ndëshkohesh 2025. Zdum, zdum, ne na vjen, mos na vjen mirë. Kjo lloj akrobacie e pa fytyrë, e thyrjes shtyllës kurrizore, që bësh rrafishat në asfalt, do ta marrësh kusurin me votë. Dhe nëse këta e ndrojnë gjë të tillë, pa që faqen e zërit për vete, sepse aty janë si përfaqësues të opozitës, jo si burra dhe gra të mençur, më të zotët dhe të ardhur me ankant, me konkurs. S'kan qenë pazarda. Kan qenë nga listat mbyllura të Partisë Demokratike. Asi nga ta nuk ka dalë deputet i drejt për drejt, i votuar me emër. Askush. Pa. Kështu që këta nuk kanë asnjë drejt të shesin, mlefin dhe i kaos që qytetarët shqiptar, opozitarë dhe më së pari demokratët shqiptar i kanë besuar votat e tyre për mandatet e tyre që ja keni... mos i përdorin për pazaret vogla të vetat. Ja keni frikën një pazari të mundshëm? Unë që kam frikën asjanit me të ndrejtë, përveç Zotit. Jo, frikën e kuptoni, po se sensin, kam fare, po nëse mund të përfundoj në një pazar. Unë është turp. Njerëz që s'kanë surrat dhe të pa fytyrë, mund të bëjnë çfarë donë, por kjo është kosto personale, në këtë rast dëmton dhe opozitët. Pa. Por kjo nuk është në dëshirën individuale, nëse do të ketë prap lajthitje kolektive të dytë, si që lajthiti tufa e këtyre që janë sot, në shkur 2019, kur Ciceroni kënonin himnin me zajin e gjelit fushës, që erëzum Ramën, dhe Rama ka edhe 5 vite tjera në pushtet, dhe po i vesh shkelmin fytyrë, do i nxjerr për jashtë,